Avokati shqiptar Spartak Ngjela ka komentuar zhvillimet politike në Kosovë dhe Shqipëri. Sipas tij, Kosova e pavarur dhe Shqipëria në NATO janë interes i madh i politikës aktuale të Shteteve të Bashkuara. E për këtë e vlersoi se koha aktuale politike po e fundos Serbinë e Vučićit. E për këtë përmendi disa arsye. Serbia tani ka mbetur vetëm të një pyetje: çfarë të bëj? Asgjë nuk bën dot, është përgjigje e brendshme dhe e heshtur që merr Vučić. Dhe bota shqiptare është në progresin e saj drejt bashkimit, sepse kuptohet se bashkimi Shqipëri-Kosovë është skeme politikës amerikane, shkronjët e tjera ai. Cila është epiqendra e kohës së sotme politike? Ajo vetëm një, kjo kohë politike, është pritja e shqiptarve që Shqipëria të antarësohet në bashkimin evropian, por duhet të kujtohemi se koha politike në qastet që është aktive është edhe kohë historike dhe prandaj historia e Shqipërisë për e të hyrë në një stat të ri zhvillimi drejt bashkimit evropian.